je i aft për të ngarë, sepse madhrat rrezikshme kanë një janë kategori tjetër. Është një certifikim që vjen mbi patentën special. Atëre, certifikata që jemi shumë korrekt. Po. Certifikat e trajtimit të drejtuesit të mjetit ADR shërben për drejtimin e mjeteve që transportojnë mallra të rrezikshme, të cilat përfitojnë të gjithë shtetasit që kanë mbushur moshën 21 vjeç dhe që kanë një vit që drejtojnë një mjet mbi 3.5 ton kategoria C1. Pra, në moshën 21 vjeç, ky është brenda moshës së të gjitha, nuk e di, mund t'i ketë skaduar dhe s'ka arritur dot ta rinovoj. Kjo, por në rastin konkret, në momentin që ka ndodhur ngjarja, por në rastin e sqarojmë edhe një herë për gjithë publikun, si jemi këtu për gjykuar 25 vjeçarin, çfarë ka ndodhur, absolutisht. Ne sot jemi me një njerëz nga pikpamja e ekspertit të sigurisë, duke analizuar këtë ngjarje, nuk i jap në përgjithësi opinione të plota dhe direkte duke mos pasur, jo ka një problem. Po. Duke qenë se zona Berat, Lushnjë, Fier, po, ka me 10 raste të tilla që i kemi shqyrtuar si aksidente rrugore, për mjete bujqësore, me apo pa motor, të cilët nuk kanë asnjë lloj ndriçimi dhe ecin në rrugët kryesore. Ky është një problem shumë i madh dhe këtu duhet të synojmë ne sot për të nxjerrë shkaqet pse ndodhi ky. Kjo, domn, policia rrugore, në këtë pikpamje, është shumë mbrapa. Mirë, se kam edhe një pyetje tjetër, nëse ti thua traktori i cili ka qëndruar tani po marr një rast tjetër. Traktori është aty, është fakt, nuk e ka gjithë fleksibilitetin infrastruktura për të patur një xhep në rrugë dhe për të... Jo, xhepi mund të jetë diku më para ose më mbrapa, po nuk e ka zgjetur atë. Nuk e ka gjetur xhepin aty. Ndërkohë nga ana tjetër, nëse unë bëj një aksident dhe drejtuesi i automjetit është përpara meje dhe unë e përplas, faji është i imi. Pra, nëse jemi duke drejtuar automjetin, ka qenë që jemi në lëvizje, dakord, pra. Po në momentin që është në, duke qëndruar ky automjet. Është i qëndruar dhe pas një lloj sinjalistike. Në këtë rast është faji aty. Absolutisht ai që ka qëndruar pas një lloj sinjalistike, e kupton, një gjë të zezë vendosur në rrugë. Pas një lloj sinjal. Ne ju themi njerëzve që janë në këmbë dhe punojnë, të veshin një lekët e dukshëm. Po. Jo më një mjet po me përmasa gabarite. Nuk e ka jelekun, se tani po flasim atë ku del nga toka hasho. Ai del duke punuar tokën aty. Tani këtu do vim në një problem që është shumë i rëndësishëm dhe unë mendoj se ka ardhur koha që ta themi me seriozitetin më të madh. Kemi me 10 rrugë në Shqipëri dhe kryesisht në zonat bujqësore, po, ku për të kaluar nga njëri krah në tjetrin, infrastruktura mungon. Mungon, po. Dhe sidomos nga rrethrotullimi i Lushnjës, po, për shkuar në Berat, dhe deri nuk ka as edhe një lloj vendi për të kaluar nga krahu i majtë në djathin, me përjashtim të një kryqëzimi në karbunar, në asnjë vend tjetër. Unë dje kam qenë atje në atë zonë. Po, edhe ne kalojmë shpesh edhe nuk kaluam, është vërtet që ky është realitet. Tani ç'duhet bëjmë? Tani nuk do ta mësoj unë autoriteti rrugor ose dikë tjetër. Jo, por unë po them që sot ne kemi fakt, unë jam dakord që ti thua një person i cili ecën me në mes të rrugës apo në anë të rrugës, kur them në mes të rrugës i referohem anës së rrugës. Duhet të vesh jelekun me ndriçim, po e kërkojmë këtë gjë në një fshat, i cili ai thot sa po prisja zonjën që të përfundonte nga toka. Ai nuk e ka, është ora 11:30. Shikoj, ju lutem. Pikërisht në atë zonë kanë pasur aksidente me kafsh. Po. Për të kaluar nga njëri krah në tjetrin. Po. Ju lutem. Pra në këtë pikpamje ne nuk mund ti, domethënë njerëzit, ti drejtojnë drejtuesit e mjeteve, ti jenë aq koshient, po, sepse kudo në botë ndodhin aksidente. Por, ama, këtyre njerëzve çdo të bëjmë nesër, se sot i dëgjoja dhe me shumë të drejtë, kam tokën andej, ai do të shkojë të punojë, do të jetojë. Po patjetër. Pra, ajo një minutë. Ktu është, ktu është ka ardhur koha dhe un propozimin e parë që po e bëj në studion tuaj është ky. Në një vend të asaj zone, le të gjendet një rrugë e cila të bëhet me kalim në nivel, se unë si them do të mbi kalim ose në kalim, të bëhet një kalim në nivel, ku këta njerëz të lëvizin lirshëm për në tokat e tyre, dhe ne të ulim në minimum aksidente rrugore. Mirë, se këtu tani fillon edhe kultura qytetare, kemi dhe vende që kanë, kemi në zonën e Vorës që ka kalime në nivel, dhe kur vjen puna nuk e shfrytëzojnë prap zjedhin. Me mjete apo në këmbë? Në këmbë flas. Shiko, edhe në këmbë kanë. Në këmbë ne kemi pasur në Ndroq, ishte mbi kalimi për njerëzit aty dhe aksidenti ndodhi poshtë. Megjithatë ne të mundohemi që nesër ky problematik të mos jetë. Pra, është ajo rruga që unë them për t'i drejtuar. Dhe njerëzit pra kanë rrugën e tyre, duke ndodhur 1, 2, 3 aksidente dhe njerëzit ndërgjegjësohen. Të kaloj edhe pak tek Metushi.